Και σιέσει η κανδυντάτη πάρο. Ποιο θα κρυφτεί και επιλέξει και σιέσει η κανδυντάτη πάρο. Σε δεν τίποτα τέτοιο μου τέτοιο. Να είχα τάξει τότε σηκώ. Την κοίτα τάξη με εντόν και μου πω μια ιερή η τσίλη νουκ σκόντε μη με ηλιμέτων, πω πράπ μια ιερή η τσίλη διέτ και καπάς μη λόγη, σε του ασχέ δε ιστορικέ, και να του μία e treshin e Sezgaboj, kur erë rrëtoj si Ministri Drejtësi, e Gjafën dhe ka pasur me Nanon. Kjo mendoj që është të rëzuar për Ministri Brëndshë me botat që... Por ishte ndeshje me Nanon. Me Nanon. Me Nanon, fërë. Po pra po dojsh si për shkak Nanos. Bashk me Namiku në Mëzgaboj, doktor. Dhe me këtë, me këtë lëvizje do të letë kuptoj që ky është i fort. Dhe ka një pakt për jetës vërtetës, ka padur dhe duhet jetë në fuqi me disë Ramës edhe Ilir Metës që dakord shkarkimet, emërimet janë kompetencë e liderit koalicionit, se cilit koalicion. Pra dakord do shkarkosh Nasi Pnaçon, po do t'ja pun kur do vi në vënd ti. Dakord do shkarkoj Mylli Manjanin, po emrin do ta propozojmë kur do shkoj. Dakord do shkarkojmë Sajmi Tahirin, po kur do shkoj vënd Sajmi Tahirit, është kompetencë e ime. Unë mendoj që për Ilir Metën nuk është më e rëndësishme kush shkon? Se kush ka vajtur në vend Sajmi Tahirit, për Ilir Metën është e rëndësishme që ka dhënë të kuptojë të gjithë ministrave të qeverisë që nëse ata nuk ndërtojnë raporte korrekte me kryetarin e kuvendit dhe liderin e partisë më të vogël të koalicionit, nuk e kanë jetën aq komode. Ka treguar forcë dhe sidomos tek njerëzit e LSI-s i ka mobilizuar tre fish për fushat. Imagjinoni për shembull Klosin apo Çuçin apo dikë tjetër që nga ministra do shkojnë tani deleguar në përrethe për të mbushur mendin atyre anëtarëve të tjerë që duhet votojnë për Tahirin. Ka dhe një Partinë Socialiste. Elementi i dytë mendoj unë po? Që Rama e ka mos ndërhyr se mos fola fare. Elementi i dytë mendoj unë që Rama ka zgjedhur Fatmir Xhafën është gjithashtu në funksion të një filozofie ose si thua strategjia që ai ka patur gjatë gjithë kësaj kohe që vettingun, reformën drejtësie ta përdorë si kalt elektorale. Pra un jam për vettingun, këta të çadrës nuk janë. Unë jam për vettingun, këta po e bllokojnë. Vendosja e Xhafës në atë funksion edhe para opinionit edhe para ndërkombëtarit do të thotë që shikoj njerëzit që janë për reformën, njerëzit që janë për vettingun, njerëzit që janë për ndryshim, për reforma etj etj, janë njerëzit me të cilët unë punoj, kurse ata që bllokojnë, bojkoton janë krahun tjetër. Pra është lëvizje e dyta mund të them normale, kurse e para është dëshpëruar. Po. Çili një fjalë po, të vetme, se është falem, më tepër lajm dhe, po, dhe në si sinkronik. Ka pasur edhe një ndërhyrje të fortë ndërkombëtare për Xhafën. Për Xhafën. Elementi i dytë.